Zakonëshaku sot është dita 22 vjetori apo 15 vjetës, shka për ju vëdhe? Është, ne dim shumë mirë se sakrifica e familjes Jashari është një sakrifica e madhe që ka unifiku gjithë shqiptarët dhe ka përforcu aspektin shpirtëror dhe ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës që të jenë më të motivuar për të luftuar për lirinë dhe padrejtësitë që ka bërë Serbia historikisht ndaj shqiptarëve të Kosovës. Prandaj për neve e dim shumë mirë se vetë 5-7 marsi është një ditë e shënuar për neve për arsye se janë themelet e pavarësisë sonë, janë themelet e lirisë sonë dhe është themeli i armërisë sonë. Pra ndaj është shumë rëndësishme që ne të përkujtojmë çdoherë këtë kohë dhe të reflektojmë për të përmirësuar gjendjen në shoqërinë në përgjithësi. Ju vini prej atij vendi. Tash mas nëse 2 vitesh, kemi pa që ka pas shumë deklarate të sa me lëni që është bo atë sa duhet për amanetin e tyre dhe pa që ka sakrifiku familja. Sigurisht që gjithmonë duket pak në krahasim me sakrificën e tyre që është bërë, por ne nuk duhet të ndalim edhe të punojmë vazhdimisht bashkërisht me angazhimin e qytetarëve tonë që të unifikojmë dhe të kemi një shtetë ku aspirojnë të gjithë dhe kanë një jetë më të mirë të gjithë qytetarët e vendit dhe qysha dhe atëherë qysh nuk kanë në rreziku dhe nuk kanë sakrifiku që të largohen familja tyre edhe pse në Prag e kanë pasë gjithmonë armikun, por kanë sakrifiku dhe kanë jetu në vendin e tyre për një të armë më të mirë për vend, a ndaj edhe ne si gjithë qytetarë të këti vendin së pari, por edhe si politikanë duhet të bëjmë më të mirë në mundshme që të kemi një vend më të mirë për të jetuar dhe një vend më të mirë për generatët e ashme. Faleminderit dhe juve.